Jemi kthyer sërish në studio në pjesën e fundit të ditës së fundit të puntatës së Visionit 5 për këtë javë. Sigurisht ne kemi lançuar që në fillim të ndulim këtë emision sot me një këngëtar të suksesshëm, jo vetëm në Shqipëri, por kryesisht në Kroaci, aty ku edhe pati një sukses të madh në një ndër show më të famshëm që zbulon edhe talente. Ju prezantoj me Mark Marku. Faleminderit që jeni në studio. Faleminderit Anila. Mark. Ti je nga Prizreni. Ke jetuar për sa vite në Prizren dhe më pas je larguar? Unë jam larguar nga Kosova qysh moshën 16 vjeçare, domethënë pa prindërit e mi, pa familjen, kam shkuar për arsyeja vetëm ka qenë shkollimi, domethënë shkollën e muzikës, vazhdoi shkollimin në shkollën e muzikës në degën e violinës. Aha. Kam përfunduar domethënë dy shkolla të mesme, shkollën e mesme për hotelieri dhe shkollën e mesme për muzikë, atë përse kam shkuar për violin. Domethënë dëshira lidhja me artin, me muzikën ka qenë që në fëmijërinë. Nuk ka qenë një zbulim, po themi i viteve të fundit, jo, i periudhës së fundit. Qysh si 5 vjeçar, domethënë ka filluar të luaj në violin, për shkak se kemi traditën edhe në familje. Edhe dëshira ime ka qenë gjithnjë, edhe për arsye për me përparu sa më shumë ka qenë shkollë atje. Mirë, po atje kam gjetë dashurinë me cilën e kam gjetë edhe veten, atë është këndimi. Edhe tash 3 vite merrem profesionalisht me vetëm me këndim edhe me violin nëpër projekte. Do thotë ke gjetur veten mirë. Nuk e kemë ato vështirësitë të fillimit. Absolutisht jo. Edhe thënë drejtën që secili emision ose secili koncert i imi është vetëm një shtytje më përpara për më shku, edhe një mbështetje për veten time. Secili koncert më jep fort vetëm më shku më përpara përpara. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse kështu duhet të jetë një artist, ndryshe nuk ka një motiv për të vazhduar më edhe për të patur suksese të tjera. Si ishte kontakti, po them, me shohun që kërkon talente? Si të shkojnë ndërmend të merrje pjesë? Pse? Në fakt, dhe më pas si arritë të ishte edhe i treti? Unë vitin e parë, në fakt vitin e dytë, ishte viti i dytë kur po jetoja në Kroaci, edhe gjithnjë ishin reklamat për atë show televiziv, mirë punë atë nuk e kam ditë gjuhën kroate, se është mirë. Edhe vitin e tretë, kur kam fillu me jetu në Kroaci, kam marrë guximin, nuk i kam tregu askujt se kam shku atje, për mos më bo horë, thëmë të na. Kuptaj. Mos me ditë kërkush, atër kam shku edhe deri sa kam hinë, do më thëmë 15 shumë atëmi, nuk i ka ditë asë një familjar imi, asë një shoki imi. Të shkoje her pasere, këndoje, kualifikoje, vazhdoje punë atën? Po, do më thëmë që ishin audicionet, ato ishin gjdo javë, pas taj kishim një pauzë, mendoj një mujshë gjatë pauza e viti 3 edhe me njerë pas viti 3 fillonin audicionet të tjera, mirë po duhet me cekë që prej 15.000 kandidatve, që të kanë qërë dhe me thonë 15.000 kandidat, unë kur jam radhit të treti, besomë se jo vetëm si artist, po edhe si shqiptar në venin e huj, atër jam një shumë krenor. Për më tepër, që besë se vështirësia është pak më e madhe, apo jo, nëse është, apo ata shojnë talenti dhe nuk ka rëndësi se prej nga ti vjenë, rëndësi ka që ti ofronë atë që ata kërkojnë, të zbulojnë talenta të reja në muzikë. Shqyqoni, gjithmonë jetojnë individ cilët këshyrin imësina, shikojnë imësina të vogla dhe tjera, mirë po edhe ato imësina cilët i kanë këshyrin individ të caktu, mu më kanë shti për me arë sot në ditën ku jam sot. Je këshyrin në Shqipëri pse? Në Kosovë dhe në Shqipëri gjithashtu? Po, kam arë dhe në Kosovë, ndutë që kita shujem studime, në Zagreb jam vitin e parë, në degën e për producent, dhe më thonë, për ton mjeshtër. Po? Dhe në Prishtin për degën e Kantos. Për Kanto. Për Kanto. Pra studimet e tua vazhdojnë? Vazhdojnë në Zagreb dhe në Prishtin. Në dek të ndryshme që sigurisht kanë muzikën në qëndër. Pse? Unë mendoj se e vetë me arsye për cilin po shkollum është profesionaliteti. Do më thonë, t'jem sa ma t'kem një perspektiv sa ma t'modhe në aspektin jo vetëm financiar, do më thonë, si një artist, por në aspektin profesional që unë publikut nesë mas nesë mi udhuru ato kishë e humsu të njëtën. E vetë në Shqipëri organizohen konkurse ku zbulohen talentet të reja, të cilat nuk kanë patur mundësi më parë të shfaqen publikut. Ke marrë pjesë në herë në to dhe pse? Jo, unë fakt vetëm kam marrë pjesë javën e kalume në festivalin Kënga Magjike. Por që është një konkurim mes këngëtarëve të afirmuar, po. Mirë por në show jo, edhe nuk një të regu drejtën, unë ju shmange showve, sepse e di qëfar stresi kanë kandidatë cilët janë atje dhe gjithë mund e ndroj kanolin. Vërtet. Përse të ka vlejtur të merje pjesë në konkursën e zbulimit të jujeve në Kroaci? Tani që e mendon të vlejti për diqka? Për vetë stresit që e kuptoj që e ke kaluar për të arritur aty ku jesë? Duhet mjë falenderu Zotit se
gjitha planet që kam pas deri tash, mua më thonë që 80% më kanë realizu sipas planit tim se e kam pas me të vërtetë qëllimin e mirë, me arrit vetëm në qëllim, do të thonë muzikën, e muzika nuk një kufi. Edhe më shpresoj që s'ka më njoft ala kufinin për mua. Ndërkohë se ne flasim po na shoqëron edhe një ndër këngët e tua. Po. Sa i njeh publikut shqiptar edhe klipin gjithashtu. Këngët që ti ke hedhur në treg dhe cilat janë planet e tua për sa i përket projekteve të reja në muzikë, qoftë single apo qoftë klipe? Po, ky është klipi i parë që po e ndjekim, edhe më duhet të them se më njëherë pas show-it i kam pas diku 3 milion klikime në rrjetin social YouTube. Gjithë mirë. Mirë, po tash i kemi tërhek ato klikime për shkak se do të hapim, domethënë faqen time zyrtare edhe në YouTube. Të hedhësh çdo produkt të ndjen, po. Edhe më duhet të them se vitin e kaluar kanë qenë i vetmi shqiptar në vit, qysh për vitit 1959 në festivalin Zagreb Fest, ku do të falenderoj edhe ambasadën e Shqipërisë dhe të Kosovës në krye me zotëri Plumb Qazimin, me generalin, i cili gjithmonë më kanë përkrah zonja Meri Shahini, cila është zyrtare e lartë në ambasadën e Shqipërisë, pastaj ambasadorin Valdet Sadiku, i cili gjithmonë më ka përkrah i ambasadës së Kosovës, edhe ata kanë qenë mesatarët e mi special, edhe besoni se kur kam kënu si i vetmi shqiptar, kur e kam përfaqësuar gjithë shqiptarinë, ka qenë ndjenjë e papërshkueshme mbi pa kredit tonë në rrenin e parë në publik. Planet e tua janë për të jetuar në Kroaci, në Kosovë, në Shqipëri. Çfarë ndalesa është bën ti tani, duke qenë se më përmendë dy vende të ndryshme ku ti studion, ndërkohë një eksperiencë të gjatë ke në Kroaci që do të thotë edhe atje sigurisht gjëra të reja të presin dhe kontakte ke, pra për të jetuar sigurisht dhe për të vazhduar karrierën dhe si këngëtar, si muzikant. Është shumë pyetje me vend, edhe mendoj që mendimi im duhet vlej për shumicën e trive, se cili ri nuk duhet me undaj vetëm me një vend. Kroacia është një vend balkanik, edhe besoni që kur u thon njeriu me veturë është me të vërtetë afër, ka diku 800 km. Por atë arsye unë pretendoj me shku ende më larg, më thon me dal edhe prej rrjeteve të balkonit. Nesër do të largohesh? Po nesër diku mëngjes do të largohem. Se do ikosh këtë herë? E kam shumë shpejt do të jetë edhe promovimi i këngës time me spot, me videoklip, do më thonë, në gjuhën Shqipe. Konga quhet Ato Faqe, edhe e kam kompozitori këngës jam unë, me tekst Mithat Sadiku dhe me producent Floren Boshnjakun. E kemi bërë një bashkëpunim shumë bukur, edhe shpresoj që kam e pas sukses në tregun shqiptar. Dhe këthimi jutë me jafër, cili do tjetë? Falje. Më tha që para që të nisnim këtë intervist, po. Ndonjëherë kam probleme me gjuhën sepse ke jetuar në Kroaci sa vite? Po, në faktun i kam hup shumë shprej, unë kam jetu shumë 6 vite. Aha. Ka qenë 4 vite ku nuk jam këty fare në shpe. E këptaj. Edhe pak i kam hup disa shprej. Vetëm ty jetja ishte, do të kthehesh sërisht në Kosovë ose në Shqipëri kur? Po, kthehem në Kosovë. Në Shqipëri besoj se do të vi pas pak ditësh, megjithëse pres rezultatet e kongres magjike, shpresoj se të jem gjysmë finale. E ndërkohë familja jote ku jeton? E gjithë familja ime jetoj në Kosovë. Në Kosovë. Ti në Kroaci jeton vetëm ku shkon? Po, në Kroaci jetoj vetëm. Ke fansa atje? Kam njerëz për cilët punoj. Domethënë njerëz për cilët më çmojn punën edhe jam admirues për atë punë. Kur do vish sërish në këtë studio? Sa herë që të më thënë. Faleminderit shumë që ishe këtu. Faleminderit. Unë të urojë shumë suksese në gjithçka që ke në plan të realizosh, në të gjitha studimet që ti ke nisur, se i nis nga shumë, në gjitha udhëtimet dhe vendet që ke ndërmend vizitosh, koncertet dhe projektet e sardhë, zemërash në vizionin e pasdites të rish. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Miqtë të dashur, ka qenë ky transmetimi i ditës së sotme. Kemi nisur në orën 4:30 dhe kemi përfunduar tani. Kemi qëndruar gjatë gjithë javës në këtë transmetim. Çdo pasdite do ndajemi sigurisht gjatë 2 ditëve në vazhdim sepse është e shtunë dhe e diel, por do ritakohemi ditën e hënë. Shpresoj të kaloni këndshëm fundjavën, të shplodheni e të takohemi sërish në Vision Plus. Mbrëmje të bukur.